šestani, katrom bodjetne, šta to bodjetne, to je prešajki, to je tam čitno sve pod sebi, to je križi. A se cilja pobitka radi život, uuu, korpar preko li. Epar Wilson, Devonte Jackson, krci se, krci me. Gjatë jetën sulmit Gjakovare Balutu, Arioni, Lanson, dhe qëllon. Tentimi ti i dytë për treshe Hartman, dhe kur stadon, stadon. E huqë edhe këte Hartman, por s'ka problem. Aty është Koncil, për shënimi pigre, dhe që të atë e ka 6 stohë. Lok Shestanit, u cili atë tempo, për banë të projë. Asistimi Shestanit, vetët me ato 3 pike, edhe një tentim, në dhe më në fund. Asëm të këtisin Kukova, me horogun e ti, vi Jacksonin këtëher, e mirë se ardhëm me atë treshën dhe kyshën e nisi serinë e sukseshme të blaznimi, tentim edhe për një 3 pike, dhe bombardon kapiteni Raci. Ndeshja përmbyllet, 61 me 73.